Do gjysh një penalti se kemi traditë ne tani. Po e bëre gol ti, fiton Nelson Hyza, më duket. Inshallah. Inshallah tamam. Shiko tani, merr çik vrull këtu, apo do ta dash këtu? Po dil dil para për dil aparat. Kapi. Jo sana. Po. Maj mi çik aty, përqendro, po e fitove, do fitosh një hajt me super bok. Hajde. Gati? Bravo! Bravo, edhe ti në Bravo! Bravo, Qion, bravo, Qion. Arken me birë tani, shikoj një ndirë. Unë kam qenë, po. Bëndo të një veprim të... Le, për kujdes aparatin. Jo, aparatin se rëshona. Jo, vetëm të me aparatin të ditit të fotografosh me aparatin të vjë. Jo, kjo veprim është. Me që ke ëmbël me dorë, në mare këshu me dorë, jërë dhe fillohet. Po, po, ti donë në këshu. Po, nuk kërtë shumë. Kjo ishte, kjo ishte, super! Afro, ka bëjmë nga një foto këshu të gjithë. Jemi këtu, jemi këtu, hajde me ne, hajde me ne. Na i bëj këtu ti bëni, këtu, direkt. Po, ne do jemi sërish ditën e nesër në orën 17:00 me gazetarin Drilon Gjebollari në Europianin e pasdites, nërkon dark në orën 11:00, 23. Me mua Visana Nozlakun dhe Altin Sulqen. Mos u largoni nga ekrani Ora News, bashkë jemi nesër, natën e mirë. Natën e mirë.